themi që kemi nevojë që atë nënën ta trajtojmë, ta mbështesim, duhet patjetër që ty në punë programi të nxitjes pusimit apo zyra punës, por që ty programi nxitjes pusimit apo zyra të punës, patjetër që duhet shkojmë me diçka konkrete duke pasur dhe parasysh edhe tipologjinë e kësaj nëne. Pra ne nuk mund të themi që nëna ka zgjetur këtë punën sepse kjo është me të ardhur shumë të mirë se sa një punë tjetër. Po ne duhet kuptojmë pak më shumë çfarë tipologjie ka nëna, çfarë arsimi ka nëna, si mundet të shkojmë dhe të qasemi për ta integruar në tregun e punës. Pra ne nuk mund të shkojmë dot me logjikën që po ne kemi programe të punësimi dhe është e barabartë për gjithë. Po jo, ne nuk i kemi gjithë njerëz të barabartë. Kemi njerëz me arsim, kemi njerëz pa arsim, kemi njerëz me aftësi profesionale, kemi njerëz pa aftësi profesionale. Po, vazhdoni, keni të drejtën tuaj për të bërë pro dhe kundër në këtë bisedë, sepse për thënë vërtetën Saimer lajmin e lexon është shqetësuese, po ndërkohë është një fenomen që ti edhe e ke parë dhe nga ana tjetër thua, ore, pse vjen tani ky? Është e trishtueshme ta thuash, por ne jemi mësuar me këtë pamje në rrugë dhe me fëmijë që lypin, dhe sigurisht fëmijë që lypin janë fëmijë të shfrytzuar nga prindrit ose ndoshta edhe nga persona që i trafikojnë dhe i shfrytzojnë për këtë lloj punësimi, po themi. Tani po i përgjigjem vetë pyetjes që bëra. Pse këtë herë u arrestuam? Nuk është funksionimi i sistemit, sepse këtë herë funksionoi sistemi. Është dështimi i gjitha mënyrave të tjera që janë më sociale, do të ishin më sociale, më edukuese. Në momentin që dështon mënyra e lehtë, e butë, mënyra edukuese që duhet absolutisht në raste të tilla, nëse nuk ka fuqi edukimi, atëherë do jetë forca shtrënguese që do e bëj precedentin e parë dhe shembull për të tjerët. Po të shikosh vetëm penale. Pra ti mendon që është bërë shembull? Është bërë shembull. Për mendimin tim, mirë, kam një pyetje. Nuk vepron më. Dakor. Si mendon që është bërë shembull? Ku? Tek cilje? Tek një komunitet, tek komuniteti në fjalë. Në moment do fillohej që ta shpërsoheshin pak masa, duke qenë se nuk ka funksionuar deri tani, pavarësisht punës të mirë, unë besoj te puna e mirë që veçanërisht të rinjt që janë punësuar tani në sektor që janë të natyrës sociale, unë besoj te puna e tyre. Por ky është një fenomen i vjetër si traditë e këtyre komuniteteve që lypin dhe që i përdorin fëmijët për të lypur. Dhe i ri në trajtim me seriozitet nga shteti. Domethënë sapo ka filluar të kesh 5 vjet apo 6 vjet që po merresh po e trajton shteti me seriozitet këtë problematik, është shumë pak kohë. Gjërat nuk ndodhin sot për nesër. Deri tani janë ngritur strukturat. Po më përpara nuk ka qenë. Si është duke trajtuar me seriozitet? Është duke trajtuar me seriozitet, po sepse ka ngritur strukturat. Ligji është përmirësuar dhe strukturat janë krijuar. Tani këto struktura deri më sot nuk kanë qenë shumë efikase, jo për faj vetëm të personave që punojnë aty, por për faj edhe të për shkak edhe të vetë në qytetarëve. Ne, personat, qytetarët e thjesht, nuk jemi aq të sensibilizuar në ne gjëja e parë që bëjmë paragjykojmë. Dhe këtu përfshi dhe ne profesionistët e kësaj fushe, që punojmë në fusha që janë pak të lidhura me aspekte umane, edhe ne këtu i paragjykojmë ata persona që po lypin dhe ata persona që kanë futur fëmijët aty. Dhe ne themi në momentin e parë që përballemi, pse ne nuk i denoncojmë? As unë as ti, më falni që drejtojmë. Nuk i denoncojmë, pse? Sepse ne dim që është pjesë e stilit të tyre të jetesës. Këto komunitete, pra është pranuar thua përmendjen dhe përsyrin. Dhe ne duke i nënvlerësuar. Pra jeni duke thënë që ka dështuar shteti. Po pra, ka dështuar shteti. Jo, ka dështuar dhe duke parë që ka dështuar shteti, ne nuk mund të forca shtrënguese. Forca shtrënguese. Ne shkojmë te penalitet.